Sinoptikanët parashikojnë se emoti në fundjavë mbi vendin tonë do të jetë të merreshë shiu si pasojë e masave ajrore të lagështa të shkëputura nga disa qendra të thella presioni me origjinë nga cikloni i Islandës. Këto masa ajrore do të bëjnë që vendi ynë në këtë fundjavë të ketë kushte të paqëndrueshme atmosferike. Moti do të jetë i vranët, por nuk do të mungojnë as intervale të herpasershme kthjellimesh. Ditën e shtunë në rreshtjet e shiut do të jenë prezente që prej orëve të para të 24 orëshit me intensitet të ulët dhe lokalisht mesatar. Në orët e pasdites në intervale të shkurtra kohore në veri perëndim të vendit, rreshtjet parashikohen me intensitet mesatar e lokalisht të lartë në formën e stuhive shoqëruar me shkarkesa elektrike dhe breshër. Ditën e dielë rreshtjet do të ulin intensitetin, por do të vazhdojnë të jenë të herpasershme në një pjesë të madhe të territorit të Shqipërisë në formën e shtrëngatave të karakterit lokal. Prej orëve të para të mëngjesit, në veri perëndim të vendit rreshtjet parashikohen me intensitet deri mesatar në formën e rrebeshjeve të shpejta. Rreshtjet e dëborës në Alpe parashikohen në formën e stuhive të dëborës, ndërsa në majat e maleve në verilindje e juglindje të vendit do të jenë me intensitet të ulët.